Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Xheriri, Xherir ibn Abdullah el-Bexheli radhiyallahu anhu ka treguar se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam i ka thënë: "Ela turihuni min dhil khalasa?" Kërkoj që të më rehatosh, të më çlirosh nga idhulli i fisit Khatham, që quhej Dhil Khalasa. Këtë idhull e mbanin si tempull, si Qaben e anës së Jemenit, El Ka'bet el Jemania. Edhe i kërkon Profeti sallallahu alejhi ve sellem Xheririt, ë, që të shkonte me një grup dhe ta shembte këtë idhull, ta asgjësonte. Ishte koha e asgjësimit të idhujve fizikisht. Profeti ynë sallallahu alejhi ve sellem në fillimet e thirrjes, i ka thirrur njerëzit që të largohen nga idhujt, të largohen nga shirku, por nuk ka vepruar fizikisht për t'i asgjësuar, ë, për shembull, idhujt rreth Qabes, Latin, Uzan, Menatin dhe idhujt që kishin fiset, nuk ka vepruar, domethënë fizikisht, ë, për pastrimin e idhujve sepse nuk ishte shtet, nuk kishte fuqi, sallallahu alaihi wasallam. Kështu që duhet që thirrësit t'i njohin dhe fazat e thirrjes së Profetit sallallahu alaihi wasallam, e ndjekin profetin edhe në metodën e thirrjes sallallahu alaihi wasallam. Dhe çështjet erdhën gradualisht. Në fillim profeti kërkoi që njerëzit ta hiqnin shirkun, besimet e kota, idhujtaritë nga mendja, nga zemra, nga praktika e tyre, largoheshin prej tyre. Dhe aty ku kishin mundësi të pastronin idhujt, ndërsa aty ku s'kishin mundësi apo ku do ishte e dëmshme për thirrjen, për ecurinë e thirrjes që të preknin diçka, ë, profeti sallallahu alaihi wasallam nuk vepronte me dorë, derisa formohet shteti, derisa u çlirua Meka, u shtri shteti islam në në gadishullin arabik, pastaj profeti dërgoi ushtritë e tij sallallahu alaihi wasallam dërgoi komandantët që të pastronin vendin nga idhujt, nga shirku. Edhe me këtë mision e ka dërguar Xherir ibn Abdullah al-Bexheli radhiyallahu anhu, ka qenë fundi, ka qenë periudha e fundit e jetës profetit sallallahu alaihi wasallam. Dihet që Xherir ibn Abdullah al-Bexheli e ka pranuar Islamin ë në vitin e 9 apo domethënë në muajt e fundit të jetës profetit sallallahu alaihi wasallam në vitin e 9 të Hixhretit ose në muajt e fundit të jetës profetit sallallahu alaihi wasallam. Por mbasi profeti e caktoi dhe urdhëroi Xheririn që të kryente këtë detyrë, Xheriri radhiyallahu anhu thotë ja Rasulullah inni la athbutu ala al-khayli fad'u Allah li. Tha o i dërguar i Allahut, unë nuk qëndroj dot mbi kalë, rrëshqas dhe bie. E kishte diçka, mbase kishte mësysh. Ai kishte qenë një kalorës i mirë, një luftëtar i mirë, mirëpo nuk qëndronte dot mbi kalë. Dhe kalërimi në kohën e tyre ka qenë një nga mjetet e rëndësishme luftarake. Qale fa wada'a yadahu fi sadri hatta wajadtu athara yadihi fi sadri. Thotë Profeti sallallahu alejhi ve sellem, ma vendosi dorën në gjoks. Aq sa thotë, unë thotë, e ndjeva, domethënë, ndikimin apo gjurmën e dorës së tij, freskinë e dorës profetit, e ndjeva thotë, në gjoksin tim. Edhe profeti bëri lutje duke thënë, Allahumme thabbithu waj'alhu hadiyan mahdiya. Tha, o Allah, bëje të qëndrueshëm. Bëje të qëndrueshëm dhe kjo duhet të përfshijë jo vetëm qëndrueshmëri, të jetë të, të, të qëndrojë mbi kalë, këto po se po, por dhe të jetë i qëndrueshëm në fe, në moral. Bëje të qëndrueshëm, waj'alhu hadiyan mahdiya dhe të bëje udhëzues dhe të udhëzuar. Qala fantalaqtu Tu qale felem yani yani esqut ba'daha min min al khair. Thotë që nga ky moment thotë nuk ka ndodhur ndonjëherë që të rrëshqas apo të bie nga kali. Allahu i lartësuar në moment e pranoi lutjen e profetit sallallahu alaihi wasallam. Dhe thotë qale fantalaqtu bi 50 wa 100 rajulin min ahmasa fahadamtuha wa wa harraqtuha. Thotë Edhe shkova me e kryer misionin me 150 burra nga Kurejshët. Edhe thotë arritëm që ta shembim këtë tempull idhujtarie, këtë idhull, edhe ta djegim. Edhe mori fund, domethënë ky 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 vend idhujtarie. Atëherë edhe ky tregim përmban një nga shenjat e profetësisë së të dërguarit tonë sallallahu alaihi wasallam që është pranimi i lutjeve. Rastet janë të shumta, po unë po përmend domethënë disa raste dhe ky është një kjo kjo është një nga Mrekullitë e Profetit, pranimi i lutjeve, se mrekullitë e të dërguarit tonë, sallallahu alejhi ve sellem, dhe dëshmitë e tij janë të shumta. Profetit të vërtetë ia pranon Allahu i Lartësuar lutjen. Ndërsa njeriut të rremë i del krejt e kundërta asaj që kërkon, asaj që synon. Dhe ua tregon Allahu i Lartësuar njerëzve se ai është njeri gënjeshtar, mashtrues. Allahu ju shpërbleftë me të mira, walhamdulillahi rabbil.